Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Eksperti italian, situata do të përmirësohet, por më pas do të filloj vala e tretë në muajin. Tani, ideali është të presim për të kuptuar se si do të shkojë situata. Duhet të presim rezultatet e masave të reja dhe të vlerësojmë shenjat. Por nëse situata e epidemisë nuk përmirësohet, do të jetë domosdoshmërisht e nevojshme të arrihet izolimi i përgjithshëm. Nëse nuk vijnë rezultatet në të ardhmen, kushtet e zvogëlimit të kurbës së infektimit, paralajmëron virologu, masat më të ashpra nuk mund të shtyhen më tej. Mjekët gjithashtu mund të kërkojnë mbyllje totale tani. A janë ata të shqetësuar? Absolutisht jo, përgjigjet për Lasko. Nga konvërshtimi i tyre, vetëm një bllokim mund të rikthej kurbën e infeksioneve. Si përfundim, shumë gabime janë bërë. Tani është koha për të gjetur burime për të organizuar shërbime të ndërmjetme midis mjekëve të përgjithshëm dhe spitaleve. Covid ka nxjerrë në pa të gjitha dobësitë e sistemit tonë shëndetësor. Megjithatë, shpresojmë që do të bëhet më mirë. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.